Banorët e Bërxullës bllokuan edhe këtë të diel aksin rrugor Qafka-Sharinas si formë proteste mos reagimit të qeverisë tashmë prej 7 muajsh. Ata ndihen të pashpresë përballë qeverisë së kryeministrit Rama. Për fat keq dhe fat mirë ne jemi fshati më i bukur në Republikë, por çdo që kemi qeverinë më të keqe në Evropë. Gjarprin e vret rrethën qilltapën, neve po na vrasin qilltapën, pa shi, pa brezh, pa gjë, po na vret shteti. Nuk paska i përfaqësues shteti ta bjerë këtë banor, ta shqetësoj. Është një jetë masakër, ma. Ajtë më pojetojshë me mica buke, me baktie, me prone, me të mbjellë, me gjithë. Po të shti që të bëjmë? Ajtë të merë tokën, të merë shpinë, të le tokën pa rrugë, pa gjë, ku të shkojshë, ku të shkojshë? Otë në marin jetën, otë në jabin atë që nga të takon. Kërkesat e tyre janë gjashtë. Vlerë në pronç, o me qmin tregu, o me marveshje. Qertifikim në pronë dhe banesave. I kërkoj rrugë dytësore. I kërkoj nën kalimet, ku tokat jenë të aksesueshme. I kërkoj lehtë ndërtimit për këto banor dhe i kërkoj akomodimin. Protestuesit deklarojnë se nuk din asgjë se çfarë do të bëhet me ta, pasi askush nuk u thot asgjë. 95% e banorëve që sot janë me agjërim. Më vjen për qaj që sakrifikojnë veten, dalin në rrugë dhe atyre nuk i prishet terezia. Turp, po themi njëmi herë, turp të kenë. Se kam 7 muaj që mbrat me këto banorë të rrugëve për të kërku drejtat tona dhe këto janë mos mirë në os. Ku do shkoj unë? Familja ime, fëmia im, gjithë shka unë kam ndërtu gjatë gjithë jetës, e kam me djerës, nuk e kam të vjedhur, si që vjedhin këto. Hiku më ka shpleneve dhe i me lukë Florini, e në ky më ka shpleneve do të hiki për të hajë djerës e në këtyve fëmive të tanë. Akuza banorët lëshuan edhe ndaj ministres së infrastrukturës Belinda Balluku. Banorët shkojnë deri aty, sa thonë se në këtë sistem të quajtur demokraci, po i drejtojnë fëmijët e atyre që i shtypën në komunizëm. Prindit tanë në arrit me gjithë më pinge, bërgë, bosh e kom zbat. Edhe ne kujtum se erë demokracia më ka zonë në kohën e rinis. O burë, së në të shna erdi. E po e njita gjo, sepse këtu së ndojnë trashëgimar të atyre. Që ne në shtypin prindit tanë, për në shtypin në neve. Se ta di shumë mire Ballukja mbesa e kujtasht. Pra ne i vujmë nësot. Pas 7 muajsh proteste, banorët tashmë po thurin edhe poezitë e para ironike në drejtim të hipotekës dhe drejtuesës së këtij institucioni, Dallon Dyshebicit. Atëherë themi që dimri shkret na erdhi vonë, Dallon Dyshja vonën shumë. Ajo në ka ngritur strofën e saj për të jetuar sa më shumë. Bashkë me shokët e me shoqët e vet, bën rahati si në dyshek. Inshallah do të na bëjnë neve me letër nga hipoteka. Dallon Dyshës unë e pres, inshallah do të më bjerë ftesë. Banorët e Bërxullës u kërkojnë pensionistëve të mos gënjehen nga shuma prej 50.000 lekësh që Rama po u jep, pasi ajo po bëhet vetëm për zgjedhje. Nuk du mi a ditë farë as për ata 50.000 lekë, se për i muaj ajo dihet që është vetëm për fushatë. Nuk ka votime më ka këtë nërmëllimaj për Bërxullin, kur ti nuk njef, që duhet njef? Në këtë protest ishte i pranishëm edhe kandidati i koalicionit Bashk Fitojmë Indrit Hoxha, por që banorët protestues kërkuan që politika të mos përfshihet në kauzën e tyre, pasi janë të zhgënjur nga të dy krahët.